Përshëndetje Miq, sot vendosa ta ndaj këtë recetë me juve, është një recetë e re, në byrek, me spinaq dhe me djath, i shpejt, i lehtë dhe me plot shije. Tane do ta përgatisim spinaqin. Spinaqin e kam përgatitur në fund, por videon e hedha këtu në fillim, sepse nëse e përgatisim spinaqin para se me përgatit byrekun, atëherë do të shon ujë më shumë, kështu që në fund do përgatisim. Në një enë të thellë hedhim spinaqin. Spinaqi i ka gjethe shumë të vogla, për me prej pak vështirë, po kështu kjo mënyrë shumë e lehtë, vetëm e ndrydhim sa më shumë që të mundemi. Pasta i hedhëm 4 lukë të gjelës për kosë, kosi është kosë grek, është mjaft i trash. Hedhëm edhe një copë të madhe me djathë, po ashtu, ose gjizë, qëfar të dëshërën ju. Pasta i me pyrën e shtypëm kështu dhe e bëjmë grimca të vogla. Hedhëm një lukë të gjelës me vaj ulliri. Një vezë, nëse ju e keni kosën e hollë, jo kështu të trash, grek, atëherë e hedhëm një dy vezë. Për arsye se spinaqi lëshon lëng. Në një enë të thellë hedhëm një gjysë lugë të gjelës me kryp, 200 dhe 220 ml me ujë të ngrohët. E përzim mirë e mirë krypën, pasta i hedhëm 400 gram e mill. Në brumë e hedhem një lukë vaj ulliri. Nuk hedhe zakonisht vaj në brumë të byrekave, por kësa here thasht ta provoj se si po del. Se që sheni në video, millin po ja hedhe kështu nga pak, ju për një herë 400 gram. Edhe punojmë kështu mirë, me dorë, duhet ta formojmë një brumë të butë. Tani brumin e kom kapë me duar, po ja hedhe pak mill, për arsye se është ende ashtu pëngjit edhe për duar. Brumi është mjaft i butë. Në sipërfaqen e punës kemi hedhë mill, e kemi hedhë brumin dhe punojmë si që sheni në video pa ndërprerje për 4 deri 5 minuta së paku. Brumin e prejmë në mes dhe përgatisim dy topa të mdoja. Tani topa të punojmë pak, jo shumë, dhe sa ta formojmë formën. Si që sheni, brumi është mjaft i butë. Edhe pse brumi është i butë, na prapë se prapë i mbëllojmë dhe i lamë të pëshojnë nja 20 minuta së paku. Unë i lash vetëm 20 minuta të pëshojnë. Në sipërfaqet e punës kam hedhë pak mill, kam hedhë topthën. E kam bërë kështu me mill dhe të dy anët. Dhe pastaj me thollus apo oklagi e thollojmë. Dhe ja japim në formë të cilindrit. Petën e thollojmë, sa më hollë që mundemi, aq më mirë. Pastaj e lyjmë me vaj dhe gjalp të përsirë. Tani e palosim kështu. E lëm edhe këtë anë me vaj dhe gjalp të përzirë. Tani me thik e presim kështu në pjesë të barabarta mësisht. Dhe palosim, si kurse në video. E vendosim në një pjaqë të pushon dhe pastaj me tovdhën e dytë përstërisim të njëjtën procedur.
E pa lësëm kështu se që shënjë në video. E lëmë e ndyrë. Si stash më herët, e përdorim të njëjtën procedurë në topën e dytë. Pasta e prejmë me thikë në pjesë të barabarta. Po ja heki mielin nga pak ashtu me dorë. Tani i mbulojmë dhe lëmë me pushu për njërë 20-30 minuta. Kanë pushu 25 minuta edhe tani i tollojmë. Nëse për faqen e punës, hedhe pak mjëllë. E vendosim petën dhe hedhe pak mjëllë për mbi si që sheni në video. Veprojmë njëjtë edhe me petën e dytë. I mbulojmë dhe i lajmë të pushojnë për 20 minuta. E spërkatim pak vaj në tepsin për pjekje. Tani petën kështu me të hullus nga dalë. E kapim dhe e hedhim në tepsi. Tani e zgjenojmë sa është tepsia. Tani e hedhim spinaqin. Pastaj, petën tjetër e hedhëm për mbi, edhe këtë e zgjenojmë sa është tepsia. Tani kapëm dy petët dhe e bëjmë kështu skajet, mbyllim. Tani byrekin e prejmë në katë rrugë të vegjel, por kjo është si pas të shire së uaj. Petët sa të buta që janë. E lymë për mi me yndyrën që kam petur. Tani e pjekëm në furën e parangrorë në 200 gradë për 35 minuta. Ja se si ka dalë bëreku, petët si të pak lavës, krokante dhe me një shije të mrekullushme. Nëse pregatiti me ju, ju pëftë mirë, mirë pafshim e recetat e radhës. Faleminderit që më ndoqët.